Vjon puna për shembjen e ndërtesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit në Lezhë. Ditën e sotme është shembur pallati numër 88 në lagjën Skënderbeg të qytetit të Lezhës. Objekti do të rindërtohet nga para. Në bashkinë e Lezhës janë 12 objekte shtetërore dhe private të planifikuara për të shembur, pasi kanë pësuar dëmtime të shumta nga tërmeti i 26 nëntorit, ndërsa pritet ndërhyrja për prishjen e tyre në ditët në vim.